Arian Gosa konsumoi kafen e tij të fundit në këtë lokal. Plumbat e hasmit i morën jetën mbrëmje 21 majit. 48 vjeçari u qëllua për vdekje, teksa ishte ulur në tavolin me babain e tij. Lokali që u kthye në sken krimi ka mbyllur qepenët. Gjurmët e vrasjes që tronditi qytetin janë ende aty. Kavaja nuk është e njohur për ngjarje të tilla. Banorët thonë se hakmarrja nuk i shkon qytetarisë së Kavajzëve. Ky kavaj që joni era me thikë dit, era me thikë kuse aji që hangri thikën, i era në pistolet, e në vdikin të dy. I men mas, qim mars, e dhe të shtiv u kujtu i men me vrat tjetrin. Kavaj është qytet i qitë, nuk ka pas sasje, s'ka qenë probleme, edhe në adhë shtatë kur jenë qenë dora mojt, nuk kam nda në herë të punë. Jali që është vrat me fatkecish, i kam pas dhe punëtor, kam punu me te, për mund ka keni ur, ka pas qa problemet vetët, nuk mund të flasë shumë për te. Pa siguri, jetë. Ne jenë edhe këtu afer edhe mund të dëmtojnë dhe qytetarët pa fajshëm. Familia Gosa njetë në të gjithë qytetin. Arianin e përshkruaj njëri të mirë dhe viktime e këti zinxhiri vrasjesh, që nisi rreth 2 muaj më parë. Këte kam pas nxanë, që kanë kemë pësus gjithë, shumë që një mirë ka qenë, familje shumë e mirë, nuk ka qenë problematike. Kurse para te që në 29 mars, nuk t'jap do të përgjigje. Një jam e mecë.